Na ndodh shpesh të riparojmë defekte hidraulike apo elektrike, pa menduar se në të njëjtën kohë mund të bijem prej vjedhjes. Në një intervistë për Vision Plus, Gëzim Mujo, me profesion hidraulik i dënuar për disa vjedhje, rrëfen se si ka realizuar ato. Kam punuar një ndihmës hidraulik, edhe gatshim shtëpia që ne punoshim në zonën e Xhamllikut, të Freskut, në ato zonë aty ku punoshim, aty ku kishim pak punë. Aty kishim bërë disa vjedhje. Pikërisht ne fuqim në familje, verifikoshim se gjërat në vlerë që mund të kishin ato, edhe gjeshim kohën që u fuqim në shtëpi. Po shumë më madhe që kemi arritur në një familje, ka qenë 1.700.000 lekë vjetra. I dënuar me 3 vite 6 muaj burg, Gëzimi u lirua me kush në dhjetor, falë amnistis, vetëm pasi kishte kryer një vit burgim. A i tregon se në cilat zona ka arritur të bëjmë shumë vjedhje dhe mënyrës e si ndanin parat. Ka qenë kjo kohë që janë njerëzit, janë të gjithë në pushime, kërësisht janë familjet që shofim ne që kanë ikë me pushime dhe kemi kryrë vjedhje me thyrën e derës, nga taraca jemi futë, dhe kemi zbrit në dritare e futë brenda. Ishim thuja se 90% sigurt, me fjalë për edhe për vlerën që mund të ishte mrenda, me fjalë dhe gjërat me vlerë, edhe për sigurinë për shpëtu. Përveç personave në moshë madhore, në vjedhje përfshihen edhe shumë minoren, pasi dënimi ndaj tyre është më i ulët. Personat që kryen veprën penale të vjedhjes janë shumica janë nën moshë, pasi ato janë të papjekur, nuk kanë formimin e dur, mund të vinë edhe nga familje që nuk janë mirë ekonomikisht, por edhe nga familje prindit e të cilve nuk janë të shkolluar. Në gjykatë në fakt, rituali ka ardhur duke u rritur, jo vetëm për persona që kanë mbushur moshën 18 vjet, por edhe për persona nën moshë. Sipas prokurorisë, gjatë 6 muajve të parë të 2017-s, rezulton se mesatarisht çdo ditë dy banese janë vjedhur në Tiranë, ndërsa një biznes është grabitur në çdo 3 ditë.